Ndodh shpesh që shumë situata dhe marrëdhënie çojnë në viktimizim. Viktimizimi referohet një personi që bëhet viktimë dikujt apo një grupi personash. Kjo do të thotë që është trajtuar keq apo në mënyrë të padrejtë në forma të ndryshme. Kur një person bëhet pjesë e viktimizimit, fjala që e përshkruan më mirë gjendjen e tij fizike, emocionale dhe mendore është i pafuqishëm. Asnjë fjalë tjetër nuk e përshkruan më mirë mënyrën se si ndihet një viktimë. Viktimizimi është kur një person vazhdimisht justifikon veten e tij për shkak të frikrave të pasigurive për të ndërmarrë një iniciativë të caktuar. Viktimë të ndodhesh edhe ti jesh person viktimizuar, mund të ketë përjetesa të ndryshme se varet nga viktimizimi që mund të kesh. Viktimizim për shembull po marr veten time që kur dhash një provim, kishim tre pyetje. Në dy u përgjigja dhe një në jo. Dhe kur më tha profesori që nuk e merr, dil për jashtë, u ndjeva tamam e viktimizuar. Se për moshën që kisha dhe për dy pyetjet që ishin, unë isha përgatitur aq sa mbaja mend aq sa dija. Mund mos them që isha përgatitur 100%, po thash ato që dija dhe nuk është se s'mund merrja 5-ën ose 6-ën. Dhe u ndjeva e viktimizuar se nuk më dha atë që meritoja. Viktimizimi mund të ushtrohet kundër një personi, një minoriteti etnik ose një popullsie të tërë. Por ndodh që edhe vetë njeriu bëhet viktimë me mendimeve dhe frikrave të tij, siç është për shembull pasiguria për të ardhmen. Frikrat e mia më të zakonshme janë, domethënë është se si do ta përballoj unë jetën, çfarë mund të më sjellë ardhmja ime. Kam frikë nga që në qytetin ku jetoj unë, nuk ka shumë mundësi punësimi. Kam frikë për të ardhmen, ku do punësohem unë, si do dal me këtë shkollë që kam, si do krijoj një familje, kupton? Edhe shumë gjëra. Ku do shkojmë me këtë shkollë që përmbaraj, që do i siguroj jetës time, kur do jetë bashkëshortim që do kaloj jetën me të, Viktimizimi është një ngjarje shpesh që ndodh rëndom në jetën e përditshme, edhe ku secili prej nesh mund të jetë pjesë e saj fare lehtë. Arsyet janë të shumta dhe personat janë të ndryshëm, duke filluar që nga pjesëtarët e familjes e deri tek shoqëria, kolegët, pedagogët e të tjerë. Më shpesh bëhet pre e viktimizimit fëmijët, gratë të cilët jetojnë në një situatë thune, por edhe personat të tjerë të cilët jetojnë në një ambient mos besimi dhe jo nxitje dhe stimulimi për vlerat që ata kanë. Rast të viktimizimi ka çdo njeri, edhe unë, si gjithë tjerët jam ndjerë viktim, po në kuptimin që janë ndjerë viktim nga një fjalë, edhe të thonë. Dhe një fjalë vret shumë sot. Më shumë viktimat janë sot prej e fjalëve. Viktimizimi është më shumë prej e fjalëve. Për mua ka qenë fjalët që kur jam kthyer nga emigracioni nuk ja dola atje. Erdhe këtu. Kthimi këtu ishte i gjë që e vendosa unë me tim shoq. Dhe nuk ishte viktimizim për mua se unë pranova të kthehem këtu për hir të fëmijëve që të vazhdojnë shkollën këtu. Të bëhen dikush këtu te vendi i tyre. Atëherë, unë në situata që jam djere viktimizuar, kam patur, kam ndoshta dhe në familje. Në familje nga që jam fëmija i madhi familjes. O, mund tjetë situatë viktimizimi kur të qërton prindi pse e bërë këta për motrën ose për vlajnë më të vogël, pse usollën këtë mënyrë, pse fole këshu. Dhe është situatë që të ndjeje shkeq të marrës nga njëran. Po edhe në shkollë jemi ndjerë të viktimizuar. Ka pasë raste ku mësuesja ose pedagogu në shkollë të lartë nuk ta nashkallon me atë që thotë. Të lejtë si kur në pikë të mëshirës. Dhe si të mos kur vjen nga një qytet tjetër dhe kur përballesh me një shoqëri të re, ndjehesh shumë viktimizuar për deri tek folja, tek formulimi i fjalëve që thua, sepse nga një krahinë në një krahinë tjetër ndryshon e folura dhe ti ndjehesh bobo, ku erdha këtu? Jam në një shtet të huaj apo jam brenda Shqipërisë? Çfarë po bëj unë? Shkaqet
Dhe arsyet e viktimizimit është, e para është sepse në atë situatë ti pasiguria është themeli i gjithçkaje, unë do thoja, dhe frikrat e sekaluarës të cilët ty të vinë janë shkaqet kryesore, por edhe shoqëria, nëse ti jeton me njerëz të cilët vazhdimisht të kritikojnë, me fjalë asnjëherë nuk ndjen pa pjesën pozitive. Kur ti jeton me persona që janë konkurues, edhe të zhvlerësojnë ty në gjithë përpjekjet e tua. Kur jeton me punon me një shef i cili është autoritar dhe jo suportues. Pra, ka situata të ndryshme kur gjithsecili prej nesh në një moment të jetës mund ta gjej veten viktim. Viktimizimi shkakton një sër dëmesh fizike, emocionale dhe psikologjike. Ndjenja e viktimizimit mund të vazhdojë për një kohë të gjatë, edhe pasi ka kaluar abuzimi, duke lënë viktimën të bllokuar në një burg imagjinar. Në vendin ku kam jetuar nuk jam ndier asnjëherë viktim. Bile më kanë për krahu jashtë mase. Viktimën ndjej këtu te vendi im, se më thonin "Çnet, të gjithë kërkojnë tjekin ti kthesh", edhe kjo fjalë më për mua ishte si të më bëjë sigurt palë çfarë kisha bërë. Unë s'kam bërë ndonjë, kam bërë zgjedhjen time. Unë ndihesha shumë okay me veten time. Pse të tjerët duhet të më shikonin si viktimë, sikur erdha unë nga një bote për teme, më e mira dhe isha viktima. Kjo gjë për momentin më ka bërë me bine koke, se isha mësuar me vendin ku jetoja që të tjerëve nuk i intereson dhe se çfarë bëja unë ose dikush tjetër. Kurse këtu, të tjerëve u intereson çfarë bën, çfarë ha, çfarë vishë, o çfarë kanë me mua njërë. Por ka edhe raste kur një person thjesht luan rolin e viktimës. Ai luan rolin e viktimës sepse kërkon vëmendje dhe shpeshherë përdor atë si një mjet për të manipuluar situatat dhe njerëzit. Ai nuk do të marrë përgjegjësim për pjesën e tij. Ai do të tërheqë vëmendjen e njerëzve dhe të luajë me ndjenjat e tyre, duke kërkuar simpati. Një person që e bën këtë, zakonisht e bën për çështje emocionale. Për shembull, ai do të mbulojë nevojën që ka për dashuri dhe vëmendje. Por normalisht ka edhe shumë persona të cilët tashmë e kanë mësuar efektin përfitues të viktimizimit dhe shpeshherë bëjnë atë për edhe për të justifikuar veten dhe për të dalur dhe për të mos u munduar për të bërë gjëra, për të shpëtuar shumë lehtë nga situata. Ata janë bërë aktor mjeshtra të viktimizimit. I pëlqen kjo gjë, edhe normalisht e sillin atë në shumë situata, edhe sillin shumë bukur dhe në një herë të duhet pak kohë për t'i kuptuar. Unë, me thënë të drejtën, jam pak aktore e mirë me disa situata të ndryshme, po që të bëj që të tjerë që të ndjenë keqardhje për mua nuk më pëlqen. Sepse nuk dua që një njeri të më shikojë mua që thotë, shiko ajo, kështu, të ndjenë keqardhje nuk më pëlqen. Unë në rolin e viktimizimit, mund ta kem bërë ndonjëherë në familje. Unë për shembull për to i bëj punët edhe jam smur. Klutem, do t'i bëj më vonë. Ose në për shkollë kur marr ndonjëherë leje. Kam parë shumë njerëz që kanë luajtur rolin e viktimizimit dhe sigurisht që edhe vetë kam luajtur ndonjëherë këtë rol për arsye të ndryshme. Kam parë raste që tjetri ka bërë rolin nga njëherë dhe kam qeshur me vete. Nga njërë kam thënë dhe bravo e qoftë, kur ka qenë roli që nuk ka qenë viktim, kam thënë bravo e lujti shumë bukur. Thirrja për të patur mentalitet viktime është joshëse, kjo ndodh edhe me njerëzit më pozitiv. Rolin e viktimës e luajnë të gjitha moshat, nga gjyshet e ëmbla e deri tek fëmijët, adoleshentët apo nënat dhe baballarët. Unë rolin e viktimës mund ta kem luajtur shpesh herë. Ma e freskëta është kur kam ngelë me një provim dhe unë aty nuk shkruajta në fakt, të them të drejten. Luajta rolin e viktimës të këprindi se nuk ma dha pedagogu. Ishte gjëja ma fatale që mund bësh sepse ti thush pedagogut nuk ta dha, kur nuk mëson vetë, është vetëm thjesht të dalësh nga situata. Ndoshta më shtiu frika se o bobo unë erdha në shkollë të lartë edhe nuk arrita të marrë provimet. Ishin edhe gjikimi pse se morë ti për shembull, ç'a bëra ti një vit shkollor, për ç'a nejte. Të luash rolin e viktimës, duket sikur përfiton duke shmangur përgjegjësit, duke manipuluar njerëzit, duke ushtirur sigurinë e trishtuar apo i përndjekur.
por ai nuk e di se gjithë kjo sjellje është një investim i gabuar për botën e tij emocionale. Normalisht një viktimizuar ndjen si efektin e asaj që ja hodha dhe këtë herë, por edhe nuk është se nga ana tjetër ndjehet shumë mirë, sepse e di që ai vetë nuk po bën përpara, nuk po ndryshon situatën, nuk po zgjidh problemin që ai ka. Shtirja normalisht i jep atë kënaqësinë e momentit, por më pas ka ato efektet e tjera shumë negative. Unë kur kam luajtur rolin e viktimës, jam ndjerë sikur ja kam dalur, nuk më kanë kuptuar, edhe jam ndjerë mirë që ja hova edhe kësa herë. Kur ekziston dëshira për të dalë nga viktimizimi apo mendësia e të qenit viktim, sepse gjithmonë ka mënyra për të korrigjuar një situatë, sjellje apo mendësi. Tani, për të superuar, për të dalë mbi këtë gjendje që ti ke krijuar tashmë që vazhdon të bësh rolin e viktimës, së pari ti vetë si individ duhet të përballesh me frikrat e tua, pasigurinë e tua. Dhe gjithashtu të reagosh në momentin kur të vinë në doza të mëdha, kriticizmi dhe zhvlerësimi. Që jo, unë kam, ndoshta nuk kam këtë, po kam edhe këtë, edhe këtë. Edhe të fillosh dhe të ndërmarrësh hapa për të ndryshuar situatën tënde. Në vend të shikosh veten si viktim, fillo të shohësh si të mbijetuar. Një viktim jeton me të kaluarën, ndërsa një mbijetuar jeton në të tashmen. Një viktim beson se është i pafuqishëm, kurse një mbijetuar merr kontroll mbi jetën e tij. I mirënjohës dhe i dhemshur me veten. Ti jesh i butë me veten dhe të praktikosh vetdashjen. Kjo është një pikë e rëndësishme se si mund të dalësh nga viktimizimi. Praktiko mirënjohjen. Mirënjohja është një mënyrë e thjeshtë, por e fuqishme për t'i kujtuar vetes se jeta nuk është e mirëshme ashtu siç duket. Çdo ditë përpiqu të gjesh 10 gjëra për të cilat je mirënjohës. Pohoj vetë përgjegjësinë, jo vetëm të mendosh, por dhe t'i apohosh vetes se unë jam përgjegjës për jetën time. Për ta parë në praktik të gjë, bë diçka që ndërton besimin tënd dhe në të vërtetë tregon se je i aftë. Kjo mund të jetë edhe për diçka që në të kaluarën e ke provuar, por nuk e ke dalë me sukses. Kryej një akt mirësie për një njeri tjetër. Kur luajm viktimën, ne synojmë të përqendrohemi vetëm te vetja jonë. Ndryshe nga kjo, provo të bësh diçka të këndshme për një person tjetër që e do. Kuptimi se mund të ndihesh mirë pa manipuluar një person tjetër është një mënyrë e rëndësishme për të ulur varësinë ndaj vetë viktimizimit. Si në çdo aspekt të jetës, edhe në problemin e viktimizimit, familja dhe shoqëria luajnë një rol kyç. Normalisht shoqëria, miësia dhe familja kanë një rol shumë të rëndësishëm. Sepse shpeshherë ne besojmë te vetja jonë ato gjëra që na thonë të tjerë. Dhe nëse ne ndjejmë paragjykim, nëse ndjejmë nënvlerësim, nëse ndjejmë kriticizëm, normalisht që ne do të reflektojmë atë në jetën tona. Edhe format që pastaj mund të dalim nga situatat është edhe kjo e viktimizimit që ne e luajmë. Roli i shoqërisë për këtë fenomen për mua duhet të ketë një ndikim të madh. Dhe pozitiv. Duhet të japi krahë, nëse shikon ose dëgjon për një viktimizim. Duhet t'i japi mendimin, t'i japi forcë, t'i japi kurajë o personit viktimizuar se ai person ka shumë të vështirë të pranojë që është i viktimizuar dhe e ka shumë të vështirë të ecë përpara se nuk ka frikën që nuk do të çajë përpara, nuk do i eci jeta. Ka vështirësi, ka ashtu dhe do përkrahur shumë. Viktimizimi si një nga sjelljet më të shpeshta dhe të fshehta luan një rol jo thjesht në aspektin individual, por në mbar shoqërinë. Për këtë arsye, qendra këshillimit Chelsea zhvilloi trajnimin me një grup studentash të Universitetit Aleksandër Xhuvani në Elbasan. Trajnimi me të rinjtë sot ishte mirë, sepse shpeshherë kur ne flasim për viktimizimin, mendojmë tjetrin dhe harrojmë që shpeshherë viktima mund të jemi edhe ne vetë. Në momente caktuara që jeta na sjell. Dhe kështu që pash të rinjtë të cilët po fillonin po mendonin se kur vetë ata ishin ndjerë viktima dhe se si e kishin superuar dhe përjetuar këtë. Trajnimi sot më ka pëlqyer dhe më ka tërhequr jashtë masës, sidomos tema që diskutuam, viktimizimi, se ndodh jashtë masës sot, në ditët e sotme, por që nuk bisedohet shumë. Është një temë shumë e mbyllur. Është një temë që po thuaj se ceket
në vende caktuara, me persona caktuar. Po shkaqet që u trajtuam sot nga psikologja që ndodhej këtu dhe që na bashkëbiseduam, më tërhoqën shumë dhe më futën në mendime që ka akoma më shumë për të thënë dhe për të bërë. Për këtë problem e viktimizimit dhe duhet jemi sa më të hapur dhe të themi dhe mendimin dhe të ndihmën tonë, pse të mos e japim. Më pëlqeu se si u trajtua tema e viktimizimit, gjithashtu më pëlqeu edhe mënyra se si psikologja e trajtoi këtë temë duke sjellë shembuj të ndryshëm. Atëherë mua kjo trajnim më duk shumë i vlefshëm dhe mora një mesazh se ishte hera e parë që merrja pjesë në këto takime. Dhe mendoj që duhet bën më shumë takime të tilla për shoqërinë, për rinin që po vjen. Të dinë ata se ku po shkojnë, ç'a po bëjnë. Pse ofendojnë? Pse paragjykojnë? Mesazhi im për një person i cili është i viktimizuar është: nëse do të qëndrosh viktimë edhe të ndihesh keqardhi nga të tjerët, edhe mund të kesh një përfitim të momentit, okay, por nëse dëshiron të ndryshosh situatën tënde dhe ta shohësh veten tënde të arrirë në gjithë potencialin që ti ke, do ta arrish të dalësh nga kjo gjë dhe të vraposh, të kapësh gjithë ato gjërat e bukura që janë vetëm për ty dhe për askën tjetër. Si shnërrohet një vëmje në një flutur? Nuk është se thjesht ndodh. Ka shumë hapa të përfshirë në këtë transformim, po kështu është edhe me udhëtimin nga viktimë në të mbijetuar. Nuk është e lehtë të dalësh nga viktimizimi çfarë do lloj forme, por me përpjekje dhe vendosmëri, optimizëm dhe besim, do kalosh përtej, për të patur dhe shijuar një jetë pozitive.